Gjatë kësaj periudhe, nga ankesa që unë kam marrë si deputet nga subjektet ndryshme, subjektet ishin ndodhur në një situatë, unë po e quaj deri diku paradoksale. Ishin ballafaquar që ishin në kushtet e mosbatimit ligjit për 10 vjet. Që do të thotë, VKM-ja që rregullon pajisjen e caktuar me licencë është fuqi që nga 2009 dhe nuk ishte ndryshuar. Me sa duket, AKU në atë moment ka qenë më kapilare në evidentimin e mosbatimit ligjit, mund kishte vepruar edhe në mënyrë më të lehtë, sepse në çdo inspektim që kryhet nuk ka detyrim zgjob, ka dhe lëni detyrash, ka dhe reinspektim. Ky segment i periudhës përfituese dhe tipologjisë së shkeljeve, në këndvështrimin tim, pa një argumentim bindës, krijon premisën për antikushtetueshmëri për shkak të cenimit të parimit të barazisë dhe mos diskriminimit, të sankcionuar në nenin 18 të kushtetutës, për shkak se është selektiv dhe favorizues i një kategorie specifike operatorësh ekonomik. Bën trajtim të pabarabart dhe diferencues mes operatorëve që kanë kryer të njëjtën shkelje në kohë të ndryshme, por dhe mes operatorëve të tjerë të cilët kanë kryer shkeljet e natyrave të ngjashme të parashikuara nga ligji.